Eros Grezda, duke se e ka hedhur pas krave, le të themi historinë me Orion Marashin. Po, për Erosin sa e po, patjetër. Patjetër. Në vitën shkollë fillore. Modele spanjolle. Ka qenë një ndër nxënësit më të mirë të klasës, edhe ka qenë shumë i urtë. Nuk e kemi menduar asnjëherë që Erosi mundet me qenë ka çdo gjua në jetën e tij. E ke patur në klasë apo thjesht në shkollë? Në klasë kemi qenë 9 vite. 9 vite. Oh, interesante. Ti që ke për lajm, na tregon ndonjë gjë që se ka nxjerr Erosi për shembull vet. Si ka qenë si fëmijë? Ka qenë një nxënës shumë i mirë. Ka qenë i përkthelur i mësuesës, edhe kemi qenë në bank afër njëri tjetrit. Edhe ka qenë djalë shumë i mirë. Nuk e kisha menduar se mundet më pas ndoshta. Po pse tani është bërë djalë i keq? Të pamshme që e ka tani. Se po thua ka qenë djalë shumë i mirë, tani është bërë djalë i keq, po thua? Pa e dhe djali mirë së mundet me qenë, duke ndru dashur atë gjdo muaj, mendoj. Ah, okej, okay. Po pse ishte i preferuar i mësueses Erosi? Ishte i ëmbël si fëmi? Po, i ëmbël si fëmi, edhe ka qenë zënës shumë i mirë, edhe i pashëm gjithmonë në duke, edhe i ka bo për vetit gjë. Kur thua i pashëm, dhe po thëmi, e kishit... Ska qenë dhe zysha nga Spanja, mi Okej, okay, ta shpjegojmë pse ti the nga Spanja për publikun, sepse është parë së fundmi në krah të një modele spanjolle, Nicole, apo jo? Edhe besohet që janë bashkë tashmë. Po parimisht logjika ty të shon kur ti poston një selfie të asaj natyre, pra kur je shumë afër me partneren ose partnerin me gjuhën jashtë dhe janë këto pozat, po themi kind of cute couple apo cool couple, me të drejtë vetë qënja dhe logjika e ftohtë, matematike thjesht është, ty të bënd të mendosh aprit se ky është një futbolist me famë, dhe që Artazi nuk mund të bëj në thonjza veprime kaq të pamenduar, a? Nuk mund ta ketë një shoqë edhe një mikesh apo jo? Patjetër, por nëse gjykojmë gjuhën e trupit, ë? Kan, po, zakonisht kanë edhe në shkrimi kur janë thjesht për shoqëri. Megjithatë nuk preferoj të flas sepse nuk mendoj që ka të zëvendësueshme Orela Marashi, kështu. Unë jam fan se përjetshme. Nuk e zëvendëson dot Oriolën, thua ti. Absolutisht jo. Në fakt, Erosi ka bërë deklarat diku që unë si... Kush po mendoni që është po e mirë, ju pyet Sabina. Albina, më falë. Temi Erosin të dy dhe të jemi në rrejtë. Jo, Oriola. Oriola. Po në fakt, Erosi ka bërë deklarat. Se ne nuk jemi këtu për garën me zvajzave, të kuptojme. Dhe ka thënë që unë si... Ne që është e huaj, thamë ta marim. Se luftë me shqiptareve nuk do...